Një art i papranueshëm tradicionalisht, i papranueshëm aq më shumë sot në 2016. Prej 3 vitesh në qeverisje, ai ka dhunuar verbalisht, psikologjikisht, fizikisht, mira gra, duke hequr nga puna padrejtisht. Ai sot po dhunon mira gra të profesioneve të lira, duke ju falimentuar bizneset nga rritja e shumëfisht e sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore. Ai ka mashtruar çdo zonjë që ka bërë mamografinë e lëvizshme e që ende s'ka marrë përgjigje, e mbase ndonjëra prej tyre edhe nuk jeton më sot. Ai po dhunon çdo grua që dërgjë spitaleve pa shërbim, pa mjekim, se ai e ka kthyer shëndetësinë në një biznes të tij të madh fitimprurës. E tani po dhunon të gjitha ato gra që e kanë një biznes të vogël me barën e tmerrshme të taksave e tarifave lokale në bashkitë që drejtohen nga Partia Socialiste. Edi Rama u tall e fyeu çdo grua e vajzë që i doli përpara në rrugën e tij. I shtiu drejt vetvrasjes, nëna, gra dhe motra që nuk përballonin dot arrogancën e pushtetit të tij. Por ne, gratë shqiptare, nuk mund e nuk do të heshtim.